qëfar do të silin shefi diplomacisë portugeze Santos Silva dhe Eurokomisari Oliver Varhej gjatë vizitës në nesërme në Sofje e pastaj në Shkup. Jo zyrtarish dy palve do të dërzoni dhe dhe propozime për te kalimin e blokadës së Bulgaris, por tani për tani është e pa se si do të ndodhë kjo gjë, duke marë parasysh faktin që nga Bulgaria erdi se qeveria teknike nuk do të sil vendimet të tila. Drejtoresha Institutit për Politika Evropiane Simonida Kacarska, Tho se në këtë faza jo nuk pre shumë, por se në politik gjithë shka është e mundur. Politika është arti se pa mundërës nëse existon mundësi që të parashikot kjo qështje si qështje teknike për filimin në form të zbatimit të prolonguar dhe me prolongimin e zgjidjes së një pjesë të këtyre qështjeve do shta ka gati shmëri, edhe pse deklaratat zyrtare që i morën prej Sofjes as pak nuk ishin optimiste. Ambasadorja Gjermane në vend, Anke Holstein, tha se nuk e di se si duket propozimi. Ajo u fokusua në negosiatat që umbajtë në vitin e kaluar në Berlin, por nga nga tjetër, kjo që është që tani kur Bulgaria ka tjeveri teknike, është shumë e vështirë, tha Holstein. Së fundmi edhe dhe krye ministri Zoran Zaev thot se nuk dëshiron të nëzis pritshmëri jo reale me tjelim që më vonë të mosket është gënjimet të më dha. а до тоа ден ден башкари се ранет ти целиот министри и Булгарија Бојко Борисов. Знаете како ја не православен христијан, јас сум православен христијан. Е многу едноставно за сваки не пусто он праша како сваки вие тоа со корењето, је вака сваки. По науката сите смо од мајмуните. Така, по религијата сите сме од Адам и од како ве тоа македонците од бугарите само од цел свет или бугарите од македонците, Në lisme i rjodhme, muni të i lisme të adhëm jo dhe vazhë. Ministri Jashëm Bujar Osmani, cili në deklaratat e fundit të ti pretendon të se mund të negociot edhe me kjeverin teknike bulgare, ta një pohon se tash më kam vendosur kontakte me kjeverin teknike bulgare. Unë mbledhjen e Komisionit për Bashkët Ndërqeveri Shqëtar e shosi indikator i kriimit mirbesimit. Pra ndaj ka qenë insistimi im që të mbahet kjo mbledhje dhe tani këto kontakte janë kryuar dhe tani po bëjmë koordinimet e fundit se kur mund të mbahet mbledhje dhe mbi të cilin plan veprimi duhet të mbahet ajo, ajo, ajo mbledhje. Edhe Krye Ministri Zaje, por edhe Ministrat gjatë periudës së kaluar kishin aktivitete mjafi intensive, vetëm për një javë dyhere vizituan Bruxellin ku takuan dhe biseduan me zyrtar të lartë të bashkimit evropian. Ofanziva aktil diplomatike vjen në prak të mbajtje së kshilit të bëjes më 22 kjershor, në të cilë Macedonia pret të miratohet pakoja negociose për start të bisedimeve aderuose.